Po qemi është një fshat në jurisdiksionin e bashkisë Mallakastrës, i aksesueshëm fare lehtë nga autostrada Levan-Tepelen. Infrastruktura rrugore e të gjithë këtij fshati është e shkatëruar totalisht, e një fakt i tillë pohohet nga banorët e zonës. Nga 200 shtëpi, të cilat më parë ishin të banuara në këtë fshat, shumë pak kanë mbetur këtu. Pjesa më e madhe kanë ikur në emigracion, duke i braktisur banesat e tyre. Kjo rruga këtu ka vështirësi të mëdha shumë, ketë në një familje në një hall, do dalin kem, do dalin tek ato strati me qëllim që presionin makina atje. Këtu ka një kur nuk shikon, unë për vetën tim kam 4 fëmijë dhe më janë lëgur që tërët, nuk e përbalojnë do të. Kam praktisur për indit ka një kur tërë. As një investim, as tujt, as tu, kërkojnë votat. Vota të ajapim, rrugën e lënë si që shikonë. Dhe vështison se shumë, se do kalosh bashu, barë, drejt, gjallë, një gjesë e nëzirë do të tujte, në marë shandej, makina së të vjenë. Për aktisën të tërë, kam vetë vetë në dy për familje. Ka një këtë tërë, pa punë, ku do punoj, ku do hanë. Qdo gjë për ngrisë, shkojnë maj, asë për busim, busje, shkojnë fund. Kjo rrugë, katastrofë ka qenë vite, vite dhe nuk e zbendo. Te kanë bajtu vetëm ta privatit. Të lokaleve të kanë me një qakull dhe një zavar. Kurse firma të kanë nga kim, historikisht nuk kanë edhe asnjë. Asnjë çaku. Kjo është zëruar zonë vdekur. Më mirë të shihet hartë. Është braktisur në çdo qeveri. Nuk e vendos ku fare historikisht. Edhe pse kjo rrugë është nën administrimin e autoritetit rrugor shqiptar, ndërhyrja në të ka munguar për vite me radhë, duke e shkatruar totalisht atë, madje duke e bërë po çemin dita ditës një fshat harruar.